Zonja dhe zotrim, mirëmbrëma, pas pak në revistën televizive do të ndiqni. Reporterët pa kufi thonë se liria medias në Shqipëri ka rënë gjatë vitit të fundit. Ajo kërcënohet nga konfliktet e interesit mes biznesit dhe politikës. Kryeministri Rama tha se është i shqetësuar për këtë situatë dhe premtoi se qeveria do të marrë masa për të përmirësuar mjedisin mediatik në vend. Bashkimi Evropian kërkon që institucionet publike si Parlamenti apo Kontrolli i Lartë i Shtetit rrisin kontrollin mbi financat publike. Ambasadori i Bashkimit Evropian Gonzato tha se kemi shprehur shqetësime për përdorimin ekskluziv të akteve normative për rishikimin e buxhetit. Nxënësit e shkollës Rilindja në Kavaj fituan konkursin kombëtar të gjuhës shqipe. Stafi pedagogjik dhe nxënësit tregojnë përshtypjet për Radio Televizionin Shqiptar pas triumfit në konkursin kombëtar. Pas këtij rezultati fshihet një punë intensive nga mësuesit në nxënësit. Surrogacia kundërshtohet nga koalicioni i Profamilies dhe Jetës, ata thonë se nxitet kriminaliteti përmes trafikimit të qenieve njerëzore dhe goditet institucioni i familjes. Ata kanë dorëzuar në Ministrinë e Shëndetësisë kërkesën për një seancë konsultimi me hartuesit e projektit dhe përfaqësuesve të këtij koalicioni. Ashtu si që pritej, laburistët me të siguruar fitore në zgjedhjet lokale i kanë kërkuar kryeministrit konservator Rishi Sunak të shpallë sa më shpejt zgjedhjet e parakoshme, pasi zgjedhjet e fundit treguan se konservatorët nuk e kanë më mbështetjen e shumicës së britanikëve. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas siglës. Na ndiqni. Jemi tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Festa e Pashkëve po sjell në Shqipëri një numër të lartë emigrantësh që jetojnë dhe punojnë në shtetin grek. Gjatë 24 orëve të fundit në Kakavi dhe Kapshtic është shënuar një numër i lartë emigrantësh që vinë në vendlindje për të festuar Pashkën. Fundjava e Pashkës ka sjell shtim të fluksit lëvizjeve në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Të shumtë janë emigrantët shqiptar që jetojnë dhe punojnë në shtetin Helen, të cilët kthehen në Shqipëri për të festuar javën e Pashkës pranë familjeve të tyre. Fluksi ka ardhur në rritje që prej pasdites të sejntes për të vijuar gjatë gjithë ditës së sotme. Burime pranë drejtorisë së kufirit dhe migracionit në Korçë bëjnë me dije se vetëm gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë në vendin tonë përmes kësaj pike kalimi kufitar më shumë se 6250 shtetas shqiptare të huaj. Pritet që edhe ditët në vijim të ketë të njëjtin fluks të shtuar lëvizjesh në këtë pikë kalimi. Për këtë arsye autoritetet kufitare janë në gatishmëri duke punuar me 5 portele dhe duke bërë alterimin e tyre në momentet kur intensiteti lëvizjes është më i madh. Në pikën doganore të Kakavies, situata paraqitet e qetë për sa i përket fluksit të lëvizjeve për shkak të Pashkëve. Do rrim një javë, mas një javë do kthehemi prapë në punë. A keni shumë surprizë në radhë? Jo. Unë do ik për burrel. Keni shumë surprizë në radhë? Jo. Po thoshin gjysë ore. Erdhëm të hënën e kaluar. Qëndruam 4 ditë. Tani do kthehemi në shtëpi. Keni shumë surprizë në radhë? Jo, tani sa erdhëm. Ja. Si që shikoj gjendjen, duhet të kalojmë shpejt. Sipas të dhënave nga drejtoria e kufirit dhe e emigracionit, gjatë 24 orëve të fundit, ka pasur një fluks prej rreth 6206 personash në hyrje të Shqipërisë dhe 2616 në dalje. Zona e dropullit të sipërm ka patur përpara shumë dekadash gatime të veçanta, traditë banorëve për drekën e Pashkës. Pjata si specialiteti zonës ishte hordhi me trana të hëmbël. Banorët e dropullit të sipërm kultivojnë brez pas brezi jo vetëm rritet fetare për ditën e Pashkëve, por edhe gatime tradicionale të drekës familjare. Vezët e ngjyra me lëvozhgat e qepëve të kuqe që ditën e enjte apo supa e magjiricës që konsumohet në mesnat, fill pas ngjalljes së Krishtit janë ndër preokupimet e para të anvisave. Zonja Aleksandra Loli, mësuese veterane dhe veprimtare shoqërore, jep mendimin e saj për drekën tradicionale të Pashkës në dropullin e sipërm. Karakteristika kryesore e dropullit të sipër është tepsia e madhe me gërshetën e cila është e përbër, me zorën e hollë dhe me ato mbilësirat që i mblevi, i bëjnë gërshet dhe me tranan e ëmbël që e themi.
Çfarë ëmbëlsira përdoreshin në atë kohë? Në atë kohë përdorosh vetëm gruri zier me sheqer brenda, të vetme që kishin s'kishin gjë tjetër, kurse sot kemi lloj-lloj ëmbëlsirash. Kurse zonja Natasha Kuco flet për disa nga gatimet që përdoren në ditët e sotme në dropullin e sipër. Fillimisht është mishi i qengjit ose i kecit, në varësi të zgjedhjeve të secilit, i mbushur me pite tradicionale të zonës sonë, siç është për shembull lakror me lakra, me spinaqe, me lakra të ndryshme që ka në zonën tonë, të gjitha nikoqiret i lyej në vezët që të njëjtën e madhe. Zakonisht, dreka tradicionale Pashkës konsumohet në familje, por gjatë viteve të fundit, në shërbim të banorve, në këtë ditë të bekuar, janë edhe restorantet apo tavernat e zonës së Dropullit. Reporterët pa kufi thonë se liria medias në vendin tonë ka rënë gjatë vitit të fundit. Ajo kërcënohet nga konfliktet e interesit mes biznesit dhe politikës. Kryeministri Edi Rama tha se është i shqetësuar për këtë situatë dhe premtoi se qeveria do të marrë masa për të përmirësuar mjedisin mediatik në vend. Kryeministri Edi Rama në ditën ndërkombëtare të medias garantoi se qeveria shqiptare do të marrë të gjitha masat për të luftuar dezinformimin dhe për të forcuar të drejtat e gazetarëve. Ne do të analizojmë me kujdes, do të konsultojmë me të gjitha palët e interesuara dhe do të ndërmarim veprimet të mëtejshme për të përmirësuar mjedisin mediatik, për të mbrojtur lirinë e informacionit, për të luftuar dezinformimin dhe për të forcuar të drejtat e gazetarëve. Teksa falenderoi reporter pa kufinj për raportin e tyre, kryeministri shprehu shqetësim për gjetjet. Jemi shumë të shqetësuar nga gjetja kryesore e raportit se liria e medias është nënkërcënim në të gjithë botën. Qeveria shqiptare është e gatshme të ndërmarrë të gjitha përgjegjësitë e nevojshme për të ndihmuar në thyrjen e këtij trendi. Organizata Reporter pa kufinj në raportin vjetor shpreh shqetësimin për gjendjen e lirisë së shtypit në botë, e cila sipas saj po kërcënohet pikërisht nga ata të cilët duhet të ishin garantuesit, autoritetet politike. Ndërkohë në Kosovë, komuniteti gazetarëve ka kritikuar rashë për qeverinë e Kosovës. Organizatat e medjave në këtë vend vlerësojnë se qasja jo e dure e qeverisë është ndër shkaktarët kryesorë që Kosova ka rënë me 19 vende në indeksin e reporterëve pa kufi. Gjendje shqetësuese dhe alarmante kanë vlerësuar organizatat e medjave në Kosovë rënjen me 19 vende që ka pësuar ky shtet në indeksin e reporterëve pa kufi. Ata theksuan se qeveria duhet të bëjë hapa konkret në përmirësimin e situatës aktuale. Kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Xhemail Rexha, tha se siguria e gazetarëve vazhdon të mbetet shqetësuese. Duhet të jetë alarm për ata që kanë ndikuar në forma të ndryshme në këtë rënje. Dhe këtu më së shumti kam fjalën për institucionet e Kosovës dhe veçanërisht për qeverinë e Kosovës. Drejtori i Këshillit të Medjave të Shkruar në Kosovë, Ymer Mushkolaj, thënë se përpjekja e qeverisë për të zbehur besimin e medjave tek publiku e ka bërë më të vështirë punën e gazetarëve. Hylohemi për këtë trënditje kaq të poshtë, në fakt trënditjen më të ulët në 10 vjet që në fundit, është jashtëzakonisht shqetësues. Dhe kjo të regon se ambienti të bëjt gazetarin Kosovë për vështirësoj që dhe ditë më shumë. Shefi misionit të OSBE-s në Kosovë, Michael Davenport, theksoj se gjatë vitit të kaluar ka patur rritje të dhunës drejt gazetarve. Gjatë 12 muajve të fundit kemi pasur rritje të dhunës ndaj gazetarve. 74 raste janë regjistruar si kërcënime dhe sulme fizike ndaj tyre. Edhe qeveria e Kosovës e pranojnë se këtë vit ka një përkeqësim të lirisë medias. Zëdhënësi përparim kryeziu tha se ky nuk është viti më i lehtë për gazetarët për shkak të sulmeve ndaj tyre në komunat veriore, ndërsa presidentja Vjosa Osmani tha se liria e shtypit është drejtë themelore e njeriut, thelbësore për demokracinë dhe të vërtetën. Ajo theksoi se betejë kundër lajmeve të rrëmë dhe keq informimit nuk ka qenë kurrë më urgjente se sot. Kosova u rendit e 75-a në botë nga 180 vendet për lirinë e medias, ndërsa një vit më parë ishte në vendin e 56. Petar Petković, shefi i ashtuquajtur zyrë për Kosovën në qeverinë serbe, ju refuzua të premte në hyrje në Kosovë. Lajmi u konfirmua dhe nga Ministria e Jashtme e Kosovës. Ministria e Jashtme e Kosovës konfirmoi se shefi i ashtuquajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë,
Petar Petković ju refuzua të premten hyrja në Kosovë. Zyra e Petkovićit në Beograd tha se ai do të merrte pjesë në ceremonitë për festën e Pashkës Ortodokse. Ndonë se vizita ishte vetëm e karakterit fetar dhe përfshinte vizita në manastire dhe në vendet e shenjta të kishës ortodokse serbe, në frymën e festës më të madhe për serbët, pa qëllime politike, autoritetet në Prishtinë ndaluan vizitën e Petković pas një shpjegim, tha zyra për Kosovën në qeverinë serbe. Sipas saj, për më shumë se një vit, qeveria që drejtohet nga kryeministri Albin Kurti e ka peguar Petkovićin që të vizitojë serbët në Kosovë. Ndalimet e vizitave jo vetëm që janë të pabaza, por janë edhe shkelje drejtpërdrejtë e marrëveshjes për lëvizjen e lirë dhe atë për vizita zyrtare, sidomos kur bëhet fjalë për kryenegociatorin serb në dialogun me Kosovës, thuhet në njoftimin e saj. Kjo e fundit akuzon Prishtinën se po përpiqet të ndërpresë çdo lidhje të serbëve të Kosovës me shtetin e Serbisë. Petković, gjatë vizitës në Kosovë, do të merrte pjesë në liturgjinë mesnatës për Pashkën Ortodokse në manastirin e Deçanit, më pas në një shërbesë në manastirin e Graçanicës, dhe do të mbyllte qëndrimin e tij me një takim me të rinë në manastirin e Draganacit. Mbylli njoftimin e saj e ashtu quajtura zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë. Bashkimi Evropian kërkon që institucionet publike si Parlamenti apo KLSH të rrisin kontrollin mbi financat publike. Ambasadori BE-s Gonzato tha se kemi shprehur shqetësime për përdorimin ekskluziv të akteve normative për rishikimin e buxhetit. Forcimi dhe konsolidimi i mëtejshëm i financave publike si një nga kërkesat themelore se i përket rrugëtimit të Shqipërisë dhe të antarësimit në BE, sigurohet nga strategjia menaxhimit të financave publike, e cila u prezantua nga ministri i financave Mete së bashku me risiqe sjell. Përmirësimin e mëtejshëm politika fiskale dhe makroekonomike, avancimin në planifikimin e integruar strategjik dhe buxhetor, si edhe rritjen e monitorimit dhe raportimit, rritjen e mobilizimit të ardhurave dhe përmirësimin e mëtejshëm të sistemeve për menaxhimin tatimor e doganor, si dhe një nga risitë e kësaj strategjie ka të bëjë me integrimin e elementëve të ekonomisë së gjelbër. Ambasadori BE-s Gonzato vuri theksin tek transparenca dhe llogaridhënia e menaxhimit të financave publike, por theksoi edhe rëndësinë tek rishikimi i buxhetit me anën e procedurave. Kemi shprehur shqetësime për përdorim ekskluziv të akteve normative për rishikimin e buxhetit. Kjo mund të jetë justifikueshme në situatë krizash, por jemi të mendimit se duhet të kthehemi tek rishikimi i buxhetit me anë të procedurave. Është e rëndësishme edhe mbikëqyrja e parlamentit. Është e rëndësishme edhe KLSH, sepse rekomandimet dhe gjetjet e saj duhet të diskutojnë dhe merren parasysh përfshirë diskutimet dhe gjetjet në kuvend. Për përfaqësuesin e Bankës Botërore, thelbësore është transparenca dhe llogaridhënia. Duhet ruajtur disiplina fiskale nëpërmjet mbledhjes të ardhurave dhe menaxhimi i fondeve publike ka një gjithpërfshirje. Transparenca dhe llogaridhënia duhet të sigurohemi që mundësitë për korrupsion të eliminohen sa më shumë të jetë mundur. Kjo është strategjia e tretë e menaxhimit të financave publike, e cila është punuar nga Ministria e Financave bashkë me ekspertët e Bashkimit Evropian. Përvojësuesit e Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar kanë diskutuar lidhur me disa problematika të tyre në një tryezë të përbashkët me ministret Balluku dhe Kumbaro. Heqja e akcizës së ganzit të lëngshëm, lejimi i importit të lëndëve djegëse alternative për fabrikat e prodhimit të çimentos ishin vetëm disa nga shqetësimet e ngritura nga përfaqësuesit e Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar në një takim ku merrnin pjesë ministret Balluku e Kumbaro, si dhe deputet të Parlamentit të Shqipërisë. Në hyrje vendoset një kontaktor mat i gazi, si që është kontaktor i energjisë elektrike, të i cili vendoset me investime tona, por i vullosur dhe i kontroluar nga Ministria Financave. Garantohet që të bëjmë një proces të shpejt, por ama të mirë menduar dhe studiuar, pasi unë personalisht e kam shumë problem prekjen e akteve ligjore dhe nënligjore. Ndërkohë që Ministra Kumbaro kërkoi edhe bashkëpunimin e këtij bashkimi sa i përket ligjit të mbetjeve. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit po punon për një ligj të ri të menaxhimit të mbetjeve. Jemi përpjekur që shumë nga sugjerimet, por edhe nga përvoja që kemi jetuar bashkë në këto vite, të japim drejtim disa për shqetësimeve, por gjithashtu dhe t'i përgjigjemi frymës kohës. Koordinimi mes institucioneve dhe biznesit është i domosdoshëm, pasi siç u tha edhe në takim, duhet të realizohen të gjitha ndryshimet për të qenë sa më afër legjislacionit të Bashkimit Evropian. Shkolla nëntëvjeçare Rilindja e Kavajës është shpallur fituese e konkursit të gjuhës shqipe. Radio Televizioni Shqiptar zhvilloi sot një vizitë në këtë shkollë ku takojnë nxënësit dhe mësuesit, të cilët na rrëfyen sekretet e këtij suksesi.
Konkursi, gjua Shqipe si identitet kombëtar, kulturor dhe mjet komunikimin e epokën e teknologjisë, u fitua nga shkolla nënvjeçare Rilindja e Kavajës. Në finale shkolla Rilindja u përball me shkollën nënvjeçare Jeronim Derada në Tiranë. Radio Televizioni Publik Shqiptar zhvilloi një vizitë në ambientet e shkollës Rilindja për të marrë impresionet e para të nxënësve dhe mësuesve pas këtij triumfi. Duart rrokitjet e publikut, si dhe pankartat që shkolla kishte përgatitur për ne, ishin një inkurajim për të dhënë maksimumin ton gjatë gjithë konkurset. Fitore ishte me shumë emocion dhe u prit shumë mirë nga gjithë ne. Drejtoresha e shkollës Rilindja e Kavajës, Dea Qarri, tregon emocionet dhe krenarinë që përjetoi pas fitores. Konkursi gjuhës shqipe nuk është vetëm garë, por është një moment shumë i bukur që ti të tregosh sa i aft je në lëndën e gjuhës shqipe, sa ju vetë dini të përfaqësoni veten tuaj, pse jo dhe shkollën. Pas aftësive të larta të nxënësve të treguara në këtë konkurs, qëndrojnë dy mësueset e gjuhës, Matilda dhe Adriana. Puna me këta nxënës ishte kënaqësi, pasi përkushtimi i tyre ishte maksimal. Përgjegjësia e të dyja zyshave ishte e madhe, pasi menduam se kemi rastin që atë punë të bërë me aq pasion gjatë këtyre viteve ta promovonim. Konkursi kombëtar i gjuhës shqipe për klasat e nënta u organizua nga Ministria e Arsimit dhe Sportit në kuadër të vitit të gjuhës shqipe 2024. Koalicioni i Profamilias dhe Jetës kundërshton projektligjin për shëndetin riprodhues dhe atë seksual, duke e cilësuar si kriminal. Profesues të tij kanë kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë një seancë të hapur konsultimi me hartuesit e ligjit me qëllim rishikimin e neneve që kanë lidhje me abortin dhe surrogacinë. Projektligji për shëndetin riprodhues dhe seksual kundërshtohet hapur nga Koalicioni Shqiptar Pro Familjes dhe Jetës. Sipas tyre, ky projektligj nxit kriminalitetin përmes trafikimit të qenieve njerëzore dhe shpërbën familjet. Ky ligj e bën Shqipërinë një parajsë të vërtet për surrogacinë dhe trafikimin e qenieve njerëzore. Shqipëria nuk është një tokë që është gati për ligje të tilla. Unë do ju bëja thirrje të gjithë ligjvënësve që të mos marrin copy-paste dhe të kopjojnë ligjet e vendeve të tjera. Ata kanë dorëzuar në Ministrinë e Shëndetësisë kërkesën për një seancë konsultimi mes hartuesve të projekt ligjit dhe përfaqësuesve të koalicionit. Të donim që të kishim një dëgjesë publike mes specialistëve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe një grupi prej 50 personash që janë specialist në fusha të ndryshme që duan të dëgjohet zëri tyre dhe të shprehen në lidhje me ligjin për surrogacinë dhe abortin. Aktivistët kanë paralajmëruar protesta nëse propozimet nuk do të konsiderohen. Do të ketë një protest që ju nuk e keni parë asnjëherë. Ktu do mbizotroj familja. Ne do shkelim mbi të njohurën dhe mbi atë që ne e njohim mirë, që është mbështetja e familjes. Ligji për shëndetin riprodhues ka ngjallur debate të forta, çka pritet të sjellë reflektime tek hartuesit e tij. Pavarësisht se qeveria ka ulur vitet që duhet të qëndrojnë në Shqipëri studentët e mjekësisë pas studimeve, përsëri ata janë të pakënaqur dhe thonë se do të ankimojnë vendimin në gjykata ndërkombëtare. Studentët e mjekësisë kanë kundërshtuar ndryshimet që qeveria bëri në disa nene të ligjit për trajtimin e tyre, duke i konsideruar ato jo në përputhje me kërkesat e tyre dhe të pakonsultuara me ta. Momentin që gjykata kushtetuese rrëzoi ligjin, pse ministrit përkatëse nuk i ftuan studentët për të bërë takime dhe për të diskutuar se si ne mund t'i mbajmë mjekët e ardhshëm, studentët e mjekësisë në Shqipëri. Këmbgulja jon për të trajtuar me dinjitet nuk përfundon këtu. Për ta, këto ndryshime nuk kanë lidhje me uljen e numrit të viteve të detyrueshme të punësimit, por me heqjen e tyre, si dhe rishikimin e hendekut ligjor për mënyrën e punësimit. Nuk e kemi çështjen dhe as debati nëse është 5 apo 3, po pse 3 apo 2, po pse 2 po 1, e kemi tek konceptit. U supozua që u dëgjuan studentët dhe propozimet e tyre do të reflektoheshin në ligj, por që më pas gjithsesi u ignoruan. Studentët paralajmërojnë se nëse këto ndryshime miratohen pa u konsultuar me ta, do t'i drejtohen madje edhe gjykatave ndërkombëtare. Opsioni besoj kryesori dhe që do të merret në shqyrtim është edhe gjykata Europiane e Drejtave të Njerëzit, ku ne do t'i qëndrojmë, nëse do ta çojmë çështjen në atë gjykatë, do t'i qëndrojmë thelbit të çështjes, jo numrit viteve, por konceptit të punës detyruar. Ndryshimet në ligjin për trajtimin e studentëve të mjekësisë janë në proces konsultimi dhe deri më tani është planifikuar vetëm një takim online me studentët.
Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka mbështetur propozimin e kreut të SPAK Altin Dumani për mundësinë e rikandidimit të prokurorëve të prokurorisë speciale për vijimin e detyrës pas 9 viteve punë aty. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja u pozicionua në krah të prokurorëve të SPAK për mundësinë e rikandidimit për ushtrimin e detyrës në prokurorinë speciale. Ata janë në vitin e 5 të ushtrimit funksioneve të tyre. Nëse do shtrohet kjo kërkesë e tyre, sigurisht jeni të bindur që Si ministri i drejtësisë dhe si ligjvënës, pa diskutim që unë jam krahun e prokurorëve. Sa i përket kodit penal, ministri i drejtësisë dha detajet e draftit, ku do të reflektohen 61 direktiva. Ne jemi në procesin e negociatave dhe të integrimit në Bashkimin Evropian. Është kërkesë e Brukselit që Shqipëria do duhet ketë një kod tri penal që ti përgjigjet dinamikave të zhvillimit të shoqërisë, po pse jo edhe të zhvillimit të teknologjisë. Ju e dini, është ndërhyr 33 herë. Pra, e kemi bërë kodin penal që kemi sot fuqi arna-arna. Ndaj, Brukseli, por dhe koha kërkon që ne të kemi një kod tri penal. Lidhur me amnistinë penale, Manja tha se të njëjtën do t'i japë përgjigje shumë pikë pyetjeve edhe të opozitës. Për të gjitha dilemat dhe pyetjet për amnistinë, të mos i zbulojmë para ditës së ende, sepse ditën e ende më kanë kërkuar në interpelancë dhe atje do t'i marrin të gjitha përgjigjet. S'ka asgjë për të fshehur në atë liq, as unë si ministër drejtësie, as ai liq. Këto deklarata Manja i bëri pas takimit në prokurorinë e përgjithshme, ku prezantoi rekomandimet e Këshillit të Ministrave për luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit për vitin 2024. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha paralajmëroi se po përgatitet një pakt mes shumicës dhe rithemelimit kundër reformës në drejtësi. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mbrojti të premten me forcë reformën në drejtësi, duke paralajmëruar se çdo iniciativë që do të ndërmerret ditët e ardhshme në parlament nuk ka miratimin e partisë së tij. Zoti Basha sulmoi edhe aktin e votimit të amnistisë penale, duke cilësuar atentat kundër reformës në drejtësi dhe kundër luftës ndaj korrupsionit. Partia Demokratike, të tjerë faktor politik opozitar, media e pavarur, organizatat jo qeveritare që monitorojnë korrupsionin dhe faktorin ndërkombëtar që i mbështet, të hapim syt sepse ndodhemi përpara një komploti të udhëhequr dhe të përgatitur nga Edi Rama dhe qeveria e tij, por që nuk mund ta realizojë pa mbështetje të faktorëve të tjerë politik në parlament për të kufizuar hapësirën e veprimit të SPAK-ut, për të goditur punën e tyre dhe për të frenuar atë që shqiptarët mezi e presin, dhënien fund pandëshkueshmërisë dhe një luftë të vërtetë kundër korrupsionit për të vënë para përgjegjësisë ligjore dhe jo për të mbrojtur çdo zyrtar që ka abuzuar me paratë dhe me pasuritë publike. Zoti Basha i mbajti këto qëndrime ndërsa mes grupit të tij dhe rithemelimit të Berishës thellohet më shumë çarja politike. Laboristët kanë fituar zgjedhjet e pjesëshme parlamentare që u mbajtën në një njësi administrative ku konservatorët fituan bindshëm në zgjedhjet e 2019-s. Partia kryesore opozitare në Britaninë e Madhe, ajo laboriste, i bëri sot thirrje kryeministit të Rishi Sunak të shpallë mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme pas humbjeve që konservatorët e tij kanë shënuar në zgjedhjet vendore që u mbajtën një ditë më parë në Angli. Nga Blackpool South, ku mbajtën edhe zgjedhjet të pjesëshme parlamentare që u fituan nga kandidati laboristëve, krye opozitari Keir Starmer tha se kjo fitore i dërgonte një mesazh Sunak. Ky nuk ishte një mesazh i vogël apo thjesht një murmurim, ishte një thirrje fort nga Blackpool se ne duam ndryshim. Blackpool foli për të gjithë vendin se mjaft me 14 vite dështim dhe rënje. Duam të kthejmë faqe dhe këtë radhë me laboristët, u shpreh Starmer nga Blackpool South, ku konservatorët kishin fituar bindshëm në zgjedhjet parlamentare të 2019-s. E ndërsa numrimi i votave për 107 këshilla bashkiak dhe 11 bashki në Angli, por edhe për komisionerët e policisë në Angli dhe Wales po vijon, rezultati deritanishëm tregon rritjen e ndjeshme të mbështetjes për laboristët, çka do të thotë se nëse ky trend vijon, në zgjedhjet e ardhshme parlamentare afati maksimal për mbajtjen e të cilave është fundi janar 2025, Partia Laboriste ka gjasë që të jetë ajo që do të krijojë qeverinë e ardhshme dhe Starmer të bëhet kryeministri i ri vendit. Kina ka nisur një mision hënor të premten pa ekipazh që synon për herë të parë dhe të mbledh mostra nga pjesa e largët e hënës. Kina ka lëshuar në hapësirë një sond që ka mision të mbledh mostra në pjesën e largët të hënës, duke e bërë këtë mision të parin të këtij lloji në historinë e njerëzimit. Raketa që mbante sondën hënore Chang 6 u lëshua nga qendra e hapësirës Wencheng pas ditën e së premtes.
ndërsa adhuruesit të hapësirës ishin mbledhur për të parë këtë moment historik. Korporata Kombëtare e Hapësirës së Kinës tha se lëshimi i sondës ishte i suksesshëm, ndërsa kjo e fundit synon të mbledh mostra të cilat më pas do të ushtrohen analizave të ndryshme. Misioni përfshin 11 faza përpara se të mbërrijë në tokë, tha Korporata e Shkencës dhe Industrisë Hapësirës Aerore të Kinës. Ky mision synon të jetë një moment historik në përpjekjen e Kinës për të bërë një fuqi dominuese hapësinore në planet për të ulur një ekuipazh me astronaut në hën deri në vitin 2030 dhe për të ndërtuar një bazë kërkimore në polin e saj jugor. Është çelur në mjediset dhe galerisë FAB festivali ndërkombëtar i akuarelit. Në këtë event marrin pjesë mbi 20 artistë nga vende të ndryshme të botës me rreth 50 punime të ndryshme. U çel në mjediset e galerisë FAB festivali ndërkombëtar i akuarelit me kurator Helidon Halitin, i cili dha edhe lajmin për hapjen e një muzeu të posaçëm të akuarelit në Belgjë. Në datën 4 në Belgjë inaugurohet muzeu i akuarelit. Do të shikoni një mrekulli atje dhe nuk është vetëm muzeu i akuarelit, është dhe diçka tjetër më shumë. Në këtë festival u prezantuan rreth 50 punime të ndryshme, event që përkon me edicionin e 5 dhe që do të zgjas deri më 10 maj. Rësia është sepse ne e quajtëm ndryshe, u kurua ndryshe, mori një tjetër titull, mori Helidoni dhe miqtë e tij. Kaluam nga ajo qiftoshim artistë të cilët vinin vetë ose vinin në Shqipëri, po morëm një rreth pak më të ngushtë me ato miqtë të cilët kemi vite që komunikojnë dhe që ekspozojnë veprat e tyre në Shqipëri. Artistët e huaj që ishin pjesë e këtij eventi vlerësuan punimet e artistit shqiptar Helidon Haliti për teknikalitetin e përdorur, mesazhet dhe pasurinë që ai po ulë edhe brezave të ardhshëm të krijuesve. Punimet e artistit tuaj janë shumë të bukura, me ngjyra. Ai ka originalitet në teknikën e tij. Shumë persona mundohen ta kopjojnë në botë, por teknika e tij është origjinale. Vi nga Bullgaria, më kanë pëlqyer shumë punimet e zotit Haliti. Më pëlqen akuareli transparent me një prekje. Këtë teknikë e ka shumë të zotëruar. Të gjitha këto punime, Helidoni nuk i bën për veten e tij, po për studentët dhe mbi të gjitha për të ardhmen e akuarelit në Shqipëri. Në 10 ditët e këtij eventi, artdashësit do të mund të shohin punë të mbi 20 artistëve, të cilët përfaqësojnë vende të ndryshme të botës. Tu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.